Organizata jo qeveritare Orla do të organizojnë me datën 29 me datën 31 maj 2015 edicionin e 12 të manifestimit pranvera në Anë të Malit. Në kuadrë të ciklit Ana e Malit në për vite, natën e parë të manifestimit do të bëhet për urimi i librit Banesa Populore në Anë të Malit, botimi ri i shoqatës Orla, si dhe do të hapet ekspozita me fotografi të shtëpive të vjetra të Anës e Malit. Ndërkaq të dielën ditën qendrore të manifestimit, pjesëmarrësi do të kenë mundësi të ndjekin ndër të tjera programin kulturor artistik nga shoqëritë kulturore artistike Tradita, Ana e Malit dhe Buzuku, me të cilin e prezantuan ndenjësisht në festivalin folklorik kombëtar në Gjirokastër, ku arritën sukses të madh duke zënë vendin e tretë si ansambël. Manifestimi tradicional pranvera në Anë të Malit është projekti kryesor i shoqatës Orla. Bajram Mehmeti, kryetari i shoqatës Orla, jep detaje rreth këtij manifestimi tradicional. Në pranverën e Malit është një manifestim që don populli e don qyteti jon, tashmë ajo është traditë dhe besoj që do të jetë një të ardhme. Nata pas fillon sonte, me fillim në orën 18:30 dhe do të mbahet në ambientet e kalasës së shasit. Nata parë është konceptuar një si mix aktivitetesh me pika parë të tjetë përërimi i librit Banesa Populore në Anë të Malit, dhe më thënë kemi një botim të shoqatës Orla, dhe pika dytë do tjetë ekspozite fotografive të shtëpive të vjetra të Anës Malit. Banesa Populore, kur themi për Banesa Populore, nuk kupton dhe më thënë shtëpite e vjetra të Anës Malit të përfjellore me gjitha ambientet dhe me gjitha objektet që përfshin një shtëpi që në si pas ekspertëve të quhet banesë populore, dhe më thonë shtjellimi i një banese populore të Anës Malit. Dita dytë si zakonisht dhe më thonë tashme tradicionale, ditë e kushtuar sportit, trinisë, do të ketë turne të ndryshme si turneu në shasë, në shasë dhe më thonë të restoranti Diamant, turneu në shah, turneu në ping-pong, turneu në futbol dhe turneu në volejbol. Përkësisht në ora 10 në shah, në ora 12 ping-pong, në 15 të restoran shasi është në turneu në futbol dhe volejbol në ora 17. Dita e tretë, dhe më thonë, është një ditë e parashikuar kulturore zbavitse dhe do të ketë aktivitetet ndryshme ashtu si që thate dhe ju, do të filloj në ora 17 me vizitë të organizuar në qytetin e vjetër Shasit me organizimin e nën shoqërimin e ciceroneve. Do të vazhdoj pastaj në ora 18 me lojrat popullore, është para parë rreth një ore, dhe pastaj do filloj programi kulturor zbavjes me muzikë popullore të shoqërive tona artistike, Tradita, Shoqëria Ana Mali dhe Shoqëria Buzuku. Me i fjallë do tjetë programi që në kanë prezentuar densisht në festivalin Gjirokastre. Po ashtu do të ketë edhe ushqim tradicional dhe panair i artizanateve. Ky manifestim me karakter kulturor turistik ka për qëllim ruajtjen e vlerave tradicionale dhe promovimin e turizmit të Anës së Malit. Edicioni ti i parë është mbajtur në vitin 2004 dhe që prej atëherë zhvillohet për çdo vit.